E jo Prunjeva, komandant Era, ikone qëndresës për lirinë e Kosovës. Buzlumit në rodime në periferit të Kaçanikut legendar ndodhet fshati Runjev. Fshat ky i cili ka një krenari të veçantë, nga se në këtë fshat ka lindur dhe është rritur krenaria jon kombëtare e Jup Runjeva, komandant Era. E Jupi u lind më 8 shtator 1962 nga prindërit babi Drizi dhe nën Ajshja në Runjev të Kaçanikut. Shkollimin fillor dhe të mesëm e kreu në Kaçanik. Përfundimi i shkollës së mesme e zuri krah shokëve të tij në demonstratat e vitit 1981. E Jupi ishte një fëmijë briljant dhe mjaft i zgjuar. Shpirtin patriotik e Jupi e fuqizonte gjithnjë më shumë nga familja. Nga viti 1987 deri në vitin 1990 punoi në policinë e asaj kohe. Me 1990, policia e Kosovës formon sindikatën e pavarur të policisë, ku e Jupi ishte edhe një ndër themeluesit e saj. Në muajin gusht të vitit 1990, tubimi që organizoi në pritje të miqve amerikan Joseph Diogardi dhe Tom Lantosi, e Jupi me disa shok kishin angazhime speciale për sigurinë. Veprimtaria e Jupit dhe shokëve të tij ishte nën vëzhgimin e regjimit serb dhe befasisht arrestohen atë ditë dhe burgosen, ku e Jupi ishte maltretuar në mënyrën më çnjërzore. Ai kishte pas me ardhur Diogardi atje në Prishtinë, edhe ai ka shkuar në Prishtinë për çadë ditë që ka ardhur. Ai ka pas punë veta, edhe a dita ozon. Jupi ozon. Borgish zaun. 3 dit na nuk kena dit Jupin se ku është. Ka ardhë konati, më ka marrë, më ka tregu që Jupi 3 dit nuk është shpe. Djemë të kishin gjithë marrë revistën, po e kishin hjek një fletë. Kure morë raune me ledzua e fletë nuk është. Po kure ledzova, aty i shkonë në kishfol edhe një Amerikanë zaun, a i shkonë zaun shere ato. E a zona dita, ai Amerikani kish pas shkru aty. Edhe kish pas ton që unë e kur s'kon pa asitrimi, që kur kanë morë veç, që ja kanë milic, 40 vetë kanë s'jelën ta. Edhe asë një herë nuk o dërzu, asë ngujë s'ka ra. Shku më burg me pa, kur shku më burg me pa, a jo që për thëmë pas atërë e sëtë më të mi ame, kur nuk më kanë pritun që. Kur shko vaj në të valin, nuk po qua, taj nanë të asum lanë më qua. Edhe s'kish pas mujtë më qua. Tani mas, përdu me thonë, një ku, një 2-3 me thonë, kena shku në borg, e kena vizitu. Edhe atje, o konë i maltretum shumë, o konë me buzë qarë një ka pas, me sahat thymë, me krejtë qëto, shumë koni maltretu. Masa ne, kur jena këthuj të shpia, ja kena morë teshat me veti, krejt, edhe i kom leo, s'kena pas shka me leo të tesha, se krejt janë kom për lyne me gjak. Për kundër mungesës në familjen e ti, për shkak të angazhimeve që komandant Era kishte në periudat të ndryshme të jetës, fëmijet, babajnë e tyre kujtojnë me shumë burje dhe krenari. Në të pestën, babi ka qenë në Gjermani edhe u këthy ka dashmarë në Kosovë. Si fëmije ma i menë shumë mirë si në gjarje, po përshka që sigurije u dashtë më nalë në Macedoni. Në qatë ku kur kina shku e kam pasmor një farë baneset vogël me qira, edhe kur kina shku na për ertë parë atë o konkrete më shme balona, ka pas dhurata, ka pas gjithë shka na si fëmi, jemi knoqë shumë, deri sa jemi qmonë me babin. Më 1997, e Jupi kthehet nga Gjermania duke hyrë ilegalisht në Kosovë, ku edhe fillon të zhvilloj veprimtarin për organizimin e celulave të para në komunën e Kaçanikut, sepse lufta kishte filluar në disa pjesë të Kosovës. E Jupin, komandajerin, e kam njoft qërën nga rininja, do mon qërën nga shkolla e mesme, ne dhe kemi qenë edhe shok familjar kemi dalë mes vete.
kurse sa i përket periudhës luftës, realisht me fillimin e luftës, me betejën e Jasharajve, u paraqit nevoja edhe te na për angazhim dhe me ardhën e Agimit, komandant Zefit, ja u propozoj që me kontaktu edhe me Jupin dhe Agimi, komandant Zefi pranon, minjer pranon dhe ambo takimi me Jupin. Nuk e harroj kur knaqësinë që pat komandant Zefi atëherë, se kur ataku me Jupin, Jupi ja afroj njerëz, aktivista, sigurisht ma shumë se sa na ishme të angazhum dhera atëherë. Jupi ishte prej veprimtarëve të parë, që i bashkan gjithë ushtrisë qytetarë të Kosovës në këtë pjesë të Kosovës. I pikrisht, bashkëpunimi i Agimit, komandant i Agimit, komandant Zefit dhe Jupit, me angazhime, sugjerime të këshillat dhe të komandant Shukri Bujës dhe bashkëpëtarëve të tjerë, bëri që divizia jonë, ushtria jonë, të zerohet, të forcohet, të mobilizohet dhe të ketë një mbështetje masive në Kaçanik në rrethin. Takimi i parë me komandant Erën për ta ditur se do të jemi pjesëtar të ushtrisë qlirimtare ishte në muajin prill të vitit 1998 në Kaçanik. Ishëm dit ishpolec dhe kishëm një takim ishpolec dhe pas takimit të më ftoj. Gjabir thët një takim du të apajnë me ty e pim nga një kafe bashkë, me që lufta kishte fillu ndër njësë. Edhe me pyë thët aji ati ku do t'jesh. E kuptoha me njëherë se unë veqish aji pak ka shumë i kishte ditur, thash po. Tha tash bisedojmë, tha gjëndësesh, tha dhe jemi t'lirë. Tha prej sot nuk do t'marë më pjesë në sindikatat e ishpolecisë. Ase përshot që tash do tjetër kohëje edhe prej atë ditë fillum takimet me Erën edhe vazhdum deri në luftë. Po, u ba buka gati, këthën e bukën, si ta kisha ditë, tash këthën e sofrën krejt, bënë e hazër, thason për 5 minutave. Thash edhe asë një mësë janë nisni me hangër. Edhe, atëhere edhe shkove one. Ta më njëmë shkove, korisë që aja plemja o konë, e të një fanajloni, ja ka pas në burë jam që mësë mira bura, e di mësë me hinë bashkë në hajatë aty. Ajve që ka shti dorën Jupi që shto, për ngrej derën, aje besën që janë jofta dorën, që është e Jupit. Edhe thash, valoj Jupi, ja ku më qenë derën, edhe thaj, nani kam edhe dy shokë, biri nani kam shokët, henën shokët, i mora ngrëk. Ata ishin ka një torbë që ka që madhe. Aja torba, aja s'va marrë kemenja që muaj me qune, nuk e dita që ka hëmë. Po do qera ma të vogla, e pja bëjnë ati shokit tina, pja thëmë thashe, ama që të voglin ta që ju në si një ljohë. O së më harrohet, aja dhe më halëshoj, unë e të deshtë me kopë, aja pak më halëshoj rëndësijen, aja dhe, pak më halëshoj. E kur më halëshoj, unë e... Rëshita të përë, se shumë e ranë i shkanë. Një ditë për ditëve era më thiri këto, pas shpisë, dullon këta, kam një bised me ty, edhe më tha, Sali tha, ta shka orë koha, tha, mi konkretizu gjonat, tha, na imi të formu një sitin këto në fshatin tonë, a i interesu më tha edhe ti me konë uqtarë, ju shtishtë në gjatë Kosovës. Me thonë drejten, ai moment të ishe edhe gëzim edhe adrenalin më një farë kuptimi edhe one thash po. Këtu pastaj dhe më thonë u formu një siti, ishte komandanti një sitit ishte tani dëshmori Kemal Thaqi edhe diku në afër 15 ushtarë në fshatin Runjev. E maj menë më nxes se filloj me mungu ma shumë, neve nuk në ka të tregu që është babin luft. Kur qoma në më nxes i pash një parqizme edhe shrujke era, edhe pitham babit pse ditë shkruj ke era, jo për fitë qashto ma kanë shkru, të fitë qashto e dhe është. Dhe më thonë që aty e kena kuptu ka dalë që e babi është në qëka, babi ka shku në luft. Komandant Erën, për herë të parë që e kom pa në fshatin Gabrisë. Kemi qenë 22 vetë, mesin e tina heroi kumpit Agim Bajrami. Edhe me te kemi bon ullën
Gabric Jezers. Tu e kam njo, e kam takuar vërtet, se e kam njohur më herët. Komandant Zefin, Agim Bajramin, Komandant Bardhin, Qemili Lazin, ta është herojnë të Kosovës, po njëkosisht e kam njohur edhe shumë ushtarë tjerë në mesin e tyre, edhe komandanterën e Jupronjeven. Dhe nga momenti që e kam njohur dhe e kam takuar, e kam pa që ai njëri ka kulturë, ka edukim dhe ka përvojë ushtarake. Edhe natën 27 shtatorit, jemi të buar pikrish në këtë shpijen këto ku ka qenë në shtabi njësiteve të Ferizajt. Dhe kem marrë një vendim që ta përforcojmë pjesën pikën 6, pozicionimin e UÇK-s në pikën 6, për balë Budakovës. Sepse informacionet tona kanë qenë të tila që njësitet e Budakovës dhe ta kenë vështirë të qëndrojnë për gjatë. Sepse pozita dhe pozicioni tyre ka qenë më i hapur dhe mundësia për t'i granatuar dhe për t'i sulmuar frontalisht ka qenë shumë e madhe. Prandaj, me e prort e njësitit dhe Ferizajt, kem vendosër që komandant Era, Jubrunjeva, komandant Shpati, Daut Iljazi, të ilshojnë pozicionet tjera që i kanë pas, pika tjera ku i kanë pas, dhe të pozicionon dhe pika numër 6. Dhe fatkesisht kanë dodhë pikrisht e që që kemi para pane. Jupi me bashkëtartë, Kaçanikut ka qenë pjesë jashtëzakonisht e rëndësishme e luftës Jezersit në veçanti e epopesë Jezersit, sot një si epopeja Jezersit, ajo betejë jashtëzakonshme kur gjitha forcat serbe janë përqendruar në Jezers. Pas thyerjes së pikës në Budakov, forcat serbe i ja kishin mësyer Jezersit, pikërisht ashtu si e kishin parashikuar eprorët e UÇK-s. Me rënjën e pozicioneve të UÇK-s në Budakov, të njësitet e saj, ushtria dhe policia serbe janë pozicionuar frontalisht, kanë sulmuar me mjetet e blinduara dhe aty është zhvilluar një betejë jashtëzakonisht e ashpër. Aty kanë ra dy dëshmorë, Arsim Zeqiri dhe Salib Aliu, më port pastaj ka ra dhe Lulzim Guta, dëshmori i kombit, ndërsa janë plagosur tre ushtarë, mesin tyre dhe komandant Shpati Daut Iljazi. Komandant Era, së bashku me malësore të rëshanin, kanë qenë ata që i kanë tërheqë komandant Shpatin dhe i kanë tërheqë pjesën e ushtarve të sigurt gjerë në bazën ku e kemë pasë në poshtë. Komandant Era njihej si luftëtar dhe strateg i luftës, po ashtu dalloi për trimëri, burëri dhe humanizëm, duke ndihmuar dhe komunikuar në vijat e frontit me të gjithë luftëtarët pa dallim, me qëllim ngritjen dhe ruajtjen e moralit për luftë. Kujtoj ditën e përdorimit minahesit, ku ishim të caktuar bashkë me Azendaloshin, veprim të cilin e kryem pas trajnimit të kryera nga Feriz Guri, komandant Shpata, i kishim pozicionuar zbashku me Azendaloshin, minahesin, për ta filluar, granatimin prejdhën e parë e lëshën komandant Era, prej së cilës morëm edhe informatat nga vëzhguesit që i kishim në teren, të cilët na tregojnë që pozicionimi i minahilësit është i sakt, pas taj kemi vazhduar edhe me hedhin e të granatave tjera. Ju prunjeven komandant Erin, sa të ku aso kohë e një fsha vetëm si komandant Era, jem taku në shtobin në nën zonës operative të Neredimës. I njëti ka qenë një ndër ushtarët më të mirë që ka posë zonën e Neredimës. Ka qenë i ngarkuar me detyra edhe prej shtobit në nën zonës Neredimës për njësitë e Kaçanikut për informim. Era ka qenë një prej ushtarakëve më të përgatitur të zonës operative të Neredimës. Në momentin që ne kemi mbrinjë njësit i Kaçanikut këtu, kemi takuën komandant Erën edhe komandant Shpotin. Ata neve na kanë orientu që të pozicionohemi drejt për drejt në këto pozicione ku janë brau pa nesh këto. Fillimisht, na kemi ardhën prej pikës 2 dhe 3, na kanë të jetë në përfërcim i Jupronjeva, komandantit. Me Erën jam taku në mesin e korrikut 1998-ës, po këtu në Jezercë, në shtabë. Pastaj kem fillu me kryerjen e detyrave luftarake deri në ofenzivën e dytë
ose ofenzivin e shtatorit, ku era ka qenë një prej protagonistëve pikrisht këtu në pikën e gjashtë, era bashkë me luftorin, Hoxhën, edhe disa tjera kanë mujtë krohën e majtë pozicionit gjashtit, ku aso kohën nuk ka pos istikomen në krohën e majtë. Këtu ndodhemi në qendër, pozicionit qendrori pikës gjashtë, pastaj atje lartë në kudrinën tjetër ka qenë pozicionit krohu i djathtë i pozicionit gjashtë, lumi ka qenë përgjec, ndërsa era me Hoxhën edhe me luftorin kanë qenë në krohën e majtë. Ata e kanë posë mashtirë, se s'kanë posë i stikome, dhe më thonë, po foti ka qenë që pylli aso kohë këtu ka qenë shumë i madhe dhe shumë i dendon dhe kanë bo rezistencen duke unë mbrojt prej lisave. Dhe kemi lëviz, unë tonë kohën kam lëviz pi pozicionit qende, kam vojt pjesën këtu të rruga mës me dëpërtu më nado pi krohët majtë, po ashtu edhe era ka lëviz gjdo herë dhe imi taku pra përsisht aty në poshtë rrugës, kur edhe ju kemi dërgu municion shtesë. E jupi më vonë do të vendoset në zonën operative në ndërtimis ofër komandës dhe ka qenë një bashkëpunëtori i jashtëzakonshëm me komandantin e brigadës Ahmet Kaçikun. Betejën e Reçakut, pas masakrës e Reçakut, e jupi bashkë me komandant Ahmet Kaçikun, ka qenë në vijet e para të front. Në këtë pozicion ku jem sëd, në bif shotin Reçak, këtu dikun ka konsideraj, dikun ka mes dita, ashtarët, komandant i brigadës Ahmet Kaçiku, zbashku me e jo prunjeven, me erën i shëqrun, më cilin e ka posë krahë djohë të pandashën, të jase. Edhe trupruja i ti, trupruja Ahmetit, Zenon Krastinqi, me pseudonimin Kasapi. E kemi posë një komunikim të aspektit dvijës frontit, aspektit ushtarak, ka full edhe Ahmeti, komandant të brigotës, ka full edhe era në kalon disa instruksione se si të mbrojme, si të qëndrojme në pozicione. Dhe pe këtuit ku përflas, kanë vazhdu në drejtimin më naltë atje të veni Romës, ku është ku kanë hasë në betej, edhe e përshkrujnë edhe njerës tjerë rezistancën e komandant erës që ka bo në Romë në momentin kërë ro komandant Ahmet Kaçiku. Në qatë moment kër kemë mri, na ka kërësit rafolli parë dhe kanë kopë plumat e parë, kanë kopë Ahmet Kaçikun, komandantin. Bash në gjithë tina ka qenë era, komandant era, edhe më kujtohet aja ka qenë pamje sekundash, tashtë po më dohet me tregu me fjallë që i bjen gogja gjatë, po ka qenë pamje, muj me thonë, nështi 3-5 sekunda, që plumat e parë kër kanë kopë Ahmetin, e ka kopë era edhe sepse ka qenë bashkë kështu mrapa ti, pak si anash, e ka kapë era dhe ka ro bashkë me ta në tokë, edhe me njëherë e ka lëshu ato edhe i ka nëzirë bombën edhe ka gju poshtë. Tham shpesh herë për fatë që ne nuk kemi posë një aparat telefonik në të ku, apo një kamerë që të ngjizojmë e të shohim i gjurën, këtu kanë qenë gjurën shumë fresta të forcave sërbe, se këtu shihet që rezistenca e erës pas Romës të Ahmetit, edhe e disa bashkëlidhëtarëve tjerë, Rizvan Regjës, Nesret Salijet, e disa bashkëlidhëtarëve tjerë, kanë bënë të mundshme që armiku këtu ka posë humbje, sepse gjurën dhe gjakut, për posë këtu këtë pjesën që kanë qenë, për afërsisht më mëni një meter e gjysë, këtë me gjakë konë, edhe kjo rruga që ka qenë të poshtë që delë të kompleksi memorial, ka qenë krejt me gjakë, sepse kushtet atmosferike kanë qenë të ftofta dhe gjaku ka qenë tërsisht i ngrirë. Një siti i Kaçanikut që ishte në Reçak pas shpërtimit të luftimeve në fshatin Gajre të Kaçanikut, komanda e zonës operative të Nerodimës urdhëron që ky një sit të kthehet në zonat e luftimeve në Kaçanik. Fillim të marsit, vitit 99, me që në fund shkurtit të veç kishte fillu luftimit në Kaçanik, ne u detyruam të kthehemi këtu në zonën tonë dhe me komandant erën. Në fillim të marsit erdhëm dhe u vendosëm në këto vene, këto konkretisht në Ivaj. Komandant era kishte për detyrë që të vëzhgonte terrenin dhe të sistemohemi ne si njësitë të brigadës 162 Agim Bajrami. Dhe në orët e hershme të mëngjezit, ne u pozicionuam ushtrin pikrisht këtë vijë frontale këtu në Ivaj që të shëndohemi, filluan luftimet. Paraprakisht filluan të na granatojnë dhe
një prej na godit mund mesin e ushtarëve dhe shumë ushtarë neve ai pjesë edhe borës edhe dhëut na ka rrashmirë ndërsa në atë moment e merr jetën bie heroikisht në vit frontit ushtari Murat Lika, të cilën ushtarët tonë tërheqin edhe bart. Pasi kanë përfunduar ato me granatime, me domethënë me janë fund ndërkohë me tanksa, kanë filluar me këmbëshori. Dhe në atë rast ne kemi filluar vijën tamam të zjarrt frontali duke shti edhe na në këmbëshorinë e tyre, pavarësisht që këmbëshoria e tyre shoqërohet edhe me tankse. Dhe në atë moment e kemi filluar ne të gjithë ushtarët e gjuhës të shtirë në drejtim të ushtrisë serbe. Këtë rast kam një kujtim dhe emocion të veçantë që komandant Hera vazhdimisht ishte në lëvizje, edhe për të na ndihmuar, edhe për të na përkrahur, edhe për të na dhënë kuraj dhe njëkohësisht për të bërë rezistencën që ne e kishmi unë në komandës brigadës. Për një moment e shoh se nga ushtari që unë kisha komandant Erën afër, pak më largisht Ahmet Krasniqi, njofton me shenjë bën se një ushtar poshtë kemi afër aty të rënë. Dhe sapo ktheva kokën e pashë se aty është rënë heroikisht Raif Koraç. Dhe ndërkohë ushtarët tonë që stinin në forcat dhe në ushtrinë serbe dhe me komandant Erën e kemi kap Raif Koraçin edhe kemi tërhek deri në një pjesë afër aty dhe kemi masku në një pjesë sepse na ishim në luftime dhe kemi vazhdu luftime. Masakra e Reçakut bëri jehon të madhe ndër kombëtare dhe derisa luftimet në gjithë Kosovën ishin shumë të ashpra, bisedimet ishin duke u mbajtur në Rambuje dhe delegacionin nga shtabi i përgjithshëm i UÇK-s kufirin e kalonin ilegalisht përmes grykës së Kaçanikut. Përgjithsinë e përsjelljes së delegacionit i ia besuan komandant Erës. Po bos deri që kaloj së bashku me ta në shumë angazhimet përbashkëta, tjeri se bashku përgjatë të vjezëve të sharit, edhe në shi, edhe në borë, edhe në atësar, edhe në vapë, po gjithmonë në kryet e kolonës, edhe në majet e lukëtelit. Aty kam taku, si thash, shumë gjemë zëtë, shumë komandantë, duke fillu nga komandantë barë dhe tjerë, por në mesin e tyre ka qenë disi i danum shumë komandant Era. Në kara shumë me nëjtë me to, në kara shumë me esë me to, sepse televizje tona i bëjshën këtë më kam. Ka qenë një aset shumë i madhë, jo vetëm për brigadën e juve atje, por ka qenë për këtu që kënë, sepse ai kanal të cilin komandant Era me shokë e ka kontrolu, i ka shemi shumë logistike të që kështë të kaloj asajte, pikrisht duke njëzu me të edhe në lërsimin e tina se kur është të sigurt, kur është të sigurt, ka është të sigurt dhe asë të janë nuk me të shtu. Në një moment nga fshati Biqec, komandant Era më ka thirë dhe më ka thonë kemi për cilë delegacionin, aty ka qenë edhe Hashim Thaqi, edhe më ka thonë është një qantë shumë e rëndësishme që du të me marrë ti edhe me për cilë bashkë, me qëndru vazhdimisht afër Thaqit edhe me përcjell deri në pozicionin e caktuar. Mandej me shku për shtab përgjithshëm. Luftimet gjithnjë më shumë shtoheshin pas fillimeve të bombardimeve. Kështu prej 21 deri 25 maj zhvillohet betejë në disa fshatra të komunës së Kaçanikut. Një kujtim që kam me komandanterin është me 25 maj. Në betejën e 25 majit në fshatin Biqec, kur ai me një radio lidhje që kishte, arriti që të futet në frekuencat e armikut, t'i përgjoj ata dhe t'i di saksisht se ku janë të pozicionuar. Ata, Me urdhër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, komandant Era ngarkohet me detyrë për të pritur hyrjen e forcave të NATO-s në Kosovë. Në 11 qershorë ne njoftohemi që forcat e NATO-s dhe të ndërhyjnë, dhe të futen mrenda në teritorin e Kosovës, kurse me 12 qershorë, në mëngjesin e 12 qershorit, në pikrisht në këtë vend, të kjo urë, kemi pritën bashk me komandant Erën, kemi pritën forcat e NATO-s, më konkretisht
njësitet e gurkave angleze. Edhe pse lufta kishte përfunduar dhe vendi tani më është i lirë, sakrificat për komandant Erën nuk kishin përfunduar akoma. Pasi ai në vitin 2003 arrestohet bashkë me grupin e Kaçanikut nga policia e atëhershme e Unmikut. Tani mas luftës, aja e përbë, pa bërë vërlushme, se i kryti gjitha të hika. Edhe univa la janisën ti me marrë, jo pi marrën grupi Lapit, jo grupi Trenicës, jo i marrën da. I shqubur e jem, pja bëjon e thash, ku je të shku, thash, më shko, thash, se ashin, edhe të djali, këto. A thash, më shko, thash, se pja qëtë gjumin djali, thash, më shko, thash, se ka ardhë vonë. Aja dhe për më abonë, tha, jo ishe. Tha, po ka nërë milicia, tha, në atë shpi. Jupi më tha, aty një ju tha, shaken Balkan, ata se kishin pas lidhë, jupi më për njën janë e, njën janë e. Ishin konë, edhe këtë që shtë durë të kishë pas. Jupi e thonë, tha, po lene bre, tha, se në ona është, tha, shka pju për nga, tha. Atere më alëshu në udhën edhe më lanë hipatë. E kun hina aty, për të kalëzoj drejt. Shka ju, më kupi mo. Thasha pak patëm që shtu si jua. Thash, mo më që si ju, më na burgos. E më na, thash, bëllë këna pas. Na thash, u knaqëm që në erdhë, kishë më na knaqëm, më na lirue. Thash, ju apet pa një orë, thash, kam e marë, thash, për i merli, luftarët e lirisë që kanë lifru, thash, për thmijën e vetë. Atëherë, thash, përse s'pi mërni, thash, ata, thash, që kanë vëra fëmin gjep, e pleq, e pljaka, e tri, e krej, thash, që kanë vëra për shkreti, thash, se une, ka dalë me armë në kra, në këton se ku më kajtë. Ne si grupi Kaçaniku, cilit ishmi 5, me e jupin gjatësoj periude, kaluam një periud shumë të vështirë, mirë po e jupi, komandant Era, kishte një moral shumë të fortë, jo vetëm që e mbanë të vetin, po në mbanë të edhe neve. Aty e ka kalëzu karakterin, identitetin e ti dhe është konë njeri i pathyshëm. Gjatë kohës sa ishte në burg, vajza e kishte caktuar datën e martesës, por për fat të mirë, Unmiku e liron për dasëm. Në 2003-ën u arrestu, 4 vjetë gjysë ka qëndru në burg. Bile babi sa ka qenë borg në 2008-ën, unë jam martu. Mas dy javës jam martu, babi o liru, po për fat o konë prezent në darsëmën të ime, se e kam pas liru për 3D, dhe më thonë veç për darsëm. Në vitin 2008, me njëherë pas lirimit nga burgjet e Unmikut, e jupi komandant Era vazhdojnë aktivitetin e ti, tani si kryetari zgjedhur i OVL e UÇK-s në Kaçanik. Detyrë të cilën e kryen me shumë për kushtim. E jupi ka qenë kryetari organizatës, i lasi ka ishte nën kryetar, unë kam qenë sekretar. Mirë po jupi fatkesisht usë mor. Familia e jupit duke e parë gjendjen shëndetësore jo të mirë dhe të papërmirësueshme të ti, dëshironin që të organizonin dasmën e djalit Ilirit. Pak më ka bon presion, edhe në martov, e mas asoj e pregadetëm një farë skenori pak të shpija kur t'vina, u kom si verë me thonën. E pregadetëm skenorin se shka me bon, shysh me bon, shysh me bo dorës, më në më smera në sy. Aja, si jam i sigur që aje ka ditë në gjithë detalë se nasha kena pregadit, po thjesht nuk e... Ate ne ka lujt atë rullin edhe aje që... Okej, që me më mashtru të valla që tash edhe... Po e banëm e organizum krejt edhe gjithë shka ka ndullë, më në 2, eventualisht 3 javë krejt pe fillimit deri në fund martesës tonë edhe u konën me të vërtet një dorësëm. Më të prekun pa o bobin të vazu, pa edhe në pashtoka, pa... Edhe në shumë i ljumë, tërma shë edhe në që s'ka posë mund të shka në gëzim, ma të manë familje, edhe që ajo u konë kulmi ketë kësoj, në dëmonë që unë e kumë realizu në jetën temë, u konë ma e mira e mëshme për mu konë bobi i ljumë tërë. E kujtojmë
me fjalë të mira, me shoqëri të mirë, me njerëz të mirë, na e kalon derën qiell gjithkohon për gjithçka. Me krenari e mbaj emrin e luftës që gjyshi e madhuroi.